Në emër të kolegëve të grupimit Qendrës Djath, unë dua të falenderoj Presidentin e Republikës për një diskutim shumë të hapur në raport me kërkesën tonë. Besoj që ndajmë të njëjtin shqetësim që situata është problematike dhe të gjithë duhet përpiqemi që të ndalojmë që vendi të shkojë në një konflikt i cili nuk i shërben interesat e qytetarëve shqiptar dhe rrugës integrimit tonë evropian. Po ashtu do të lexojmë qartë edhe mesazhet që kanë ardhur nga Berlini në takimin e dieshëm. Presidenti i Republikës ka bërë të gjithë atë çka mundet ai në autoritetin e tij që reforma ndrejtësit jetë në përputhje me garantimin e pavarësisë gjyqësorit dhe interesave për pasur një pushtet gjyqësor që të shërbej qytetarëve shqiptar, për të mos arritur në këtë ditë që të mos kemi gjykat kushtetuese, gjykat lartë apo manipulim të institucioneve tjera. Dhe Presidenti i Republikës po ashtu ka ndërmarr iniciativa edhe me majorancën, edhe me opozitën dhe do të vazhdojë në këtë rrugë në mënyrë që zgjedhjet jenë sa më përfshirëse, të jenë zgjedhje pluraliste dhe jo të devijojnë nga akset kushtetuese siç kemi shqetësimin edhe ne. A do të forconi se do të devijojmë iniciativat majorancës opozitës do të thotë që do ta krahasim edhe në çfarë? Presidenti i Republikës vlersoi kërkesën e partive tona. Në vlerësim të kërkesës tonë edhe qëndrimeve tona, do të ndërmarrë veprimet e veta edhe diskutim me palët e tjera politike. Nuk besoj që do të thënë sot ne erdhëm për të thënë presidentin mbrit një tryez e presidenti mbrit një tryez. Ka nevojë për diskutim me të gjitha palët rreth kësaj çështje. Pra mendoj që Presidenti i Republikës jo vetëm është në të njëjtën val shqetësimi si gjithë qytetarët shqiptar për atë çka ka të bëjë me situatën në vend apo edhe me shqetësimet që ne kemi ngritur, por ka dhe angazhimin në mënyrë që palët të gjejnë përgjegjshmërinë e vet për t'i përgjigjur me korrektes dhe seriozitet kësaj situate për të mos shkuar në dëm të interesave të vendit.